Ky subjekt vjen nëpërmjet një komunikimi shumë të natyrshëm që un pata me Eno Koçon, të cilin nuk e kisha parë gjithë jetën time, kur isha këtu e kthyer nga Athina, i thash Eno, i bëra një mesazh, ai ishte në Londër, kam ndërmend që të bëj një film duke mbështetur në letrat e dashurisë të prindërve të tu, sepse e kam kujtim edhe nga mamaja, edhe nga gjyshi dhe nga gjyshja, një dashuri fantastike, ajo u çmend nga ajo dashuria që kishte për Teftën. Dhe do të bëhet një gjë shumë e bukur, sepse në Kill Studio ishte realizuar një dokumentar tjetër. E ka bërë regjizorja Marianti Xhaku.